Kunati im, Artani, është një burr me trup të madh, e zë të madh, por me një talent të veçantë. Sa herë që më sheh, ai vendos që unë të freskohem patjetër me të. Dhe kur them freskohem, nënkuptoj një ceremoni të tërë, ku ai është kryemësuesi dhe unë pjesëmarrësia e detyruar, por që në fundit e pranoj me kënaqësi. Gjithçka fillon kur ai më sheh duke hyrë në shtëpi. Syt i ndricojnë, ai ngrihet nga divani dhe më përqafon aq fort sa më merr frymen. O motër, sa kohë! Hajde, se na u tha malli, por jo vetëm për ty, por edhe për gotën tënde, thot duke qeshur. Unë filloj menjëherë mbrojtjen. Artan, jo se jam pak e lodhur sot. S'kam pirë gjithë javën, me të vërtet. Pastaj më duhet të bëj darkën. Por Artani ka një përgjigje për çdo gjë. Ai është si një enciklopedi e justifikimeve të kthyra mbrapsht. E lodhur, pikrisht për këtë të duhet të clovesh. S'ke pirë gjithë javën, e shipra, ti ke borxh ndaj vetes. Darkën e bën më vonë se nuk ikën o motër. Hajde, rri me mua pak. Pa pritur përgjigjen time, ai hap frigoriferin dhe nxjerr një shishe verë të bardhë të ftoftë, atë që ai e di që më pëlqen më shumë. Ma derdh gotën, por jo gjysmë, e mbush plot, deri në buzë, duke thënë: "Për ty motër, që je gruaja më e mirë në botë." Unë e marr gotën, e ngre dhe e pi me gjinka të vogla, duke u përpjekur të zgjatem sa më shumë. Por Artani nuk më lë. Sa po sheh që gota po zbrazet, ai hidhet si shqiponjë dhe ma mbush përsëri pa më pyetur fare. Hajde, se kjo verë është bërë posaçërisht për ty, më thot. Dhe kështu vazhdojmë. Ai tregon historitë e tij të punës, anekdota për fëmijët, dhe unë qesh gjithnjë më shumë. Fytyra më skuqet, filloj t'i përgjigjem me zë më të lartë dhe madje filloj t'i tregoj vetë ndonjë histori. Artani më shikon me një vështrim fitimtar, sikur të thoshte: "E shi, e dija unë." Por vjen momenti kur unë vendos të ngrihem për të shkuar në tualet dhe këmbët nuk më binden. Unë eci si një balerinë e dehur, duke u mbajtur pas murit. Artani shpërthen në të qeshura. "O motër, ku po shkon? Na mbeti akoma gjysmë shishe." Unë kthehem, mbështetem në karige dhe i them me një buzëqeshje të pafuqishme: "Artan, të lutem, mjaft, nuk bëj më." Dhe ai, duke ma mbushur gotën prap duke qeshur, më thot atë që e thot gjithmonë: "Mjaft? Për mua nuk ka mjaft o motër. Derisa të mbaroj shishja nuk të lë. Ti e kunata ime dhe unë dua të kem sa më gjatë këtu." Dhe në atë moment, ndërsa e shikoj duke derdhur verën si një artist, unë qesh me vete. Sepse e di, sa herë që vi, ai do të ma freskoj pa mëshirë. Por në fundit, këto mbrëmje me Artanin janë më të ëmbla se vetë vera, sepse ai nuk më do thjesht mua, ai më do.